Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet i takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë, mëshiruesit, mëshirbërësit. Selame, selavate për profetin e fundit, për vullën e pejgamberisë Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, për gjithë pejgamberët e tjerë, për gjithë familjet e tyre të nderuara dhe të gjithë ato që i ndjekin hapat e tyre me kujdes, mënyrë të veçantë që të jenë mbrëmja gjanave të juara. Ka tematika në Kur'an që janë të rëndësishme të veçantë, ndërsa janë disa tematika që Allahu xhaleshanuhu i përsërit shpesh herë dhe na tërheq vëmendjen, jo vetëm në një ajet kuranor, jo vetëm në dy ajete kuranor, por me dhjetra ajete kuranore. Një ndër këto është përgjësia që kemi gjithë se cili prej nesh që ta shpjegojnë fjallën e Allahu xhaleshanuhu me vepra tona në rrallë parë, por jemi të obliguar që tu tërhekum vëmendjen njerëzve që ne në rrethojnë. Ato të mira që i përjeton vllai jem, ato dobi që përjetojmë se cili prej nesh përmes adhurimit, përmes pranisë tonë në xhami, përmes përfitimeve marramendse që ka besimtari nga Islami, nga udhëzimi i Zotit, është në obligimin tonë që ta shpërndajmë, është në obligimin tonë që këtë mesazh hyjnor ta përcjellim tek njerëzit që ne na rrethojnë. Është obligim, nuk është përzgjedhje, është farz kifaje. Që do thotë, se në qoftë se nga mesi jun nuk ngrihet kërkush me ftuar në rrugën e Zotit, atëherë se cili prej nesh jemi përgjes dhe jemi konsiderohemi fajtor. Na mundëna me diskutu në njërë publike, si që po diskutujmë sot, por as kërkush nuk ka afrimitet, nuk ka raport, nuk ka mundësi më të mirë se ke ti me njerëzit tujtë familjes. Nuk ka raport as kërkush më afer se ti, se sa ke ti me shokt, miqt, të afrmi tuj. Që do thotë se është në obligimin e se cilin për i nesh, me u tregu të vëmendshëm, me u tregu misionar. Mundëna me pas nga profesionin nga matë nëshme, mundëna me kënë profesor në universitetesh, mundëna me kënë doktora, mundëna me kënë zanatli të fushave të nëshme, mundëna me kënë gjane nga matë nëshme, dojdoj profesionesh, por misioni i se cilin për i nesh është që ta përcjallim fjallet e Allahu Gjeleshanuhu me vepra tona dhe me teori tonë. Thotë Allahu Gjeleshanuhu, ju jeni thet një umet, një shëqëri ma e mira që ka dalë për njerëzimin. Besimtar, musliman, thotë Allahu në Kur'an, në surën Ali Imran, ju jeni shëqëria ma e mirë që ka dalë për njerëzimin. Qa ban besimtarin, qa ban shëqërin ton të mirë? A nuk janë edhe tjerë nga mishë e nga koci? Edhe të i ka kryo Allahu Gjeleshanuhu. Por dallimi mesin e besimtarve, mesin atyne që e meritojnë këtë ajet kuranor, është se besimtarët urdhrojnë nga e mira dhe ndalojnë nga e keqja. Tu mirune bil maruf wa yanhauna anil munkar. An urdhrojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Kur sillesh e mendon se sa nevojë ka shoqëria jonë, se sa nevojë kanë njerëzit që ne na rrethojnë për fjalët e Zotit, për shembullin e profetit alayhis salam me praktik, por edhe me teori.
Për arsye që Muhamedi alayhis salam ka qenë i praktikës, por nuk ka pushuar as natën as ditën, edhe me teori të i shpjegoj njerëzve. Kjo është ajo që është mësimi i zakonisht i rëndësishëm, për arsye se sikur të ishte vetëm praktika, sikur të ishte vetëm lutja jon, atje Muhamedi alayhis salam nuk do të çonte, nuk do të ftonte njerëzin islam. Por shembulli i tij është shembull për ne që ka shku fizikisht derën, pa marrë parasysh, pa pas moshta atë sigurinë që këta njerëz do ta pranojnë apo jo, është refuzuar me qindra me mijë herë. I ka dërguar jo vetëm Mekën Medinë, po i ka dërguar ato misionarët. E përsëris fjalën misionar të islamit duhet njehemi secili prej nesh. I ka dërguar misionarët e rregull, misionarët e përzgjellur në vende ku s'ka pas musliman. Letë këthehemi dhe shofim praktiket tonë përdiqme sa kontakt kina na me pëmshit tonë. Letë këthehemi dhe të shofim praktiket tonë përdiqme sa kemi ne biseda në të përdiqme tonë, sa është përqinja e bisedave tona që është vetëm se për hatër në Zotë Gjilëshonë. Kjo nuk dhe me thonë që bisedet e tjera janë ndalume. Munda në me diskutu shumë mirë për sportin, po mas diskuta 3 orë për sportin, mas diskuta 3 orë për politikën. Edhe e çështje që nina shqetson, duhet në kemi të kujdeshëm, përshy se përmes votave tona, ato politikanë nxojnë vendet e para, edhe nesën, mas nesën nina drejtojnë, edhe kanë të ardhmën e vendeve tona ndurë. Por, përrim të rrujmë një ekuilibër, mes aty në gjonëve që janë shumë të rëndësishme, dhe me sasoj që është misioni jun që është biseda rreth tematikeve tu në fetare. Nevoja është e jashtëzakonshme. Letë këthehemi vetëm informacionet që i ndëgjojmë anash, majtas, djathtas, përmes medias, se sa njerës sot kanë kalu në divorcë. Sa fëmi sot për shamu vujnë si rjeloj e divorcit. Sa njerës sot vujnë si rjeloj e lojnëve të bigjozit. Vetëm një jetë kuranor, vetëm një jetë kuranor, mos ta lajmë për minutin e fundit, vetëm i pa lutje. Edhe lutja është rëndësishme, por para lutjes duhet i kryjmë ato detyra tona, kemi në kontakt të mirë me njerëzit që ne në rëthojnë. Mënyrë të tillë, si shtetë Allahu, jeni umeti më i mirë. Pse? Se ju urdhnoni për të mirë dhe ndaloni nga keqja. Në mujtë e fundit, një ngjarje mjaft domethënëse ndodhi në shtetet e Europës, në Hollandë. Pikërisht që janë na këtu emigranta, baba edhe biri, marrin librin e shenjtë me kutinja edhe shkojnë e shpërndajnë vazhdimisht, derën, misionari. Duhet me bërë punën e përditshme. Por mas me harru edhe misionin, du të me kenë besimtoj, du të me kenë i vëmendshëm me mundësi që ka përsoj përket për cjelljes edhe obligimeve që ka përsoj përket për cjelljes pikërisht të fjales e Zotit Gjereshanuhu. I marrin librat edhe vazhdimisht shkojnë derë, tu gërsin e për dyrë, tu i lan librat, librën e Zotit. Një ditë e gjuma, shkan djali dhe i thet babës, a pa dolim, thët, baba, pa të rezi, gjeni aftoft, thët, jam i smur, thët. Nuk pa dolim, thët, baba e pushim. Thët, djali atëherë, thët, pa kam qef, me dolun, thët, pa më nëzit, thët, diçka. Djali kam mull edhe nërë librin e shenjt, edhe shkan dirë. I gërset një derës, kishte me libri fundit i tindorë, i gërset një derës, edhe ajo dera nuk hapet. Por djali me besimin, me kamunin që duhet të pas çdo besimtar, gërset vazhdimisht në derë. 6 herë, 7 herë. Në fund e hap, e zëmëja shtëpis. Kur na thet, djali thet, dy thet, pas ka dorë shumë zotit. Ka marrë me prun fjallin e ti. Plaka për qudi, e mërë liber në lehin mërë. Ka le një javë, vjen e gjumaja tjetër. Edhe plaka, nuk rinë shpi ma, po shkojnë në Xhamin.
Masi kërë një mami ligjeraten hytben bisedat, plaka dikun fund të rashtave që andoren. Edhe shpjegon se e kishte pranun besimin në Zotë. I ishte thet javën e kalume, gërësitit i rëshumë, vinë shumë shpeshje njëzit, me në prumë, me nda lifleta, me nda dokumenta, letra të nëryshme dhe nuk ju përgjigjate. Por kur ka mulli, atëherë thash diçka ka këto. Po kënë momenti i fundit thet, që kam kënë të hypë në karrige, e kisha bu thet kënopin në lillë. Po një mujtë që po në rrujit burri, edhe s'kisha ma lidhje me kërkan të, kishte maru kuptimi jetës. Kur gërsindje të dera vazhdimisht, e hapa dera në mora librin, e kam në dzuë librin, thetë edhe unë jam për jetine, për njës dhe thetë si ju, edhe e pranon shahadetin edhe pranon islamin, që do të thotë se sa shumë e shumë njërës janë paralitarit, jo do mos dëshmërish paralitarit fizik, por paralitarit të kushteve tjetës, me dhoj problemesh, të cilat kanë zidhje, por zidhjen duhet me aqu dikush. Duhet na mu ba e përsejs të kujdeshëm, e përsejs duhet mu kenë shumë të vëmëndshëm me obligimin që na kena para përcjallis së mesajit të Zotit Gjeleshanë Bu. Duhet me kenë pikrisht si që ishin sahab, që edhe punoshin, edhe bashin të rekti, por një kësisht e kishin në qendër të vëmëndjes obligimin e tyne për me përcjell fjallin e Zotit. Inshallah Zotit Gjeleshanë Hu në banë për atyne që jemi të vëmëndshëm, jemi të kujdeshëm edhe baj maksimumin ton të mundshëm për me përcjell fjallin e ti me vepra tona, me sjallin ton, pikrish një ashtu si që po përcjell Profet A.S. në mënyrë të binën, në mënyrë të vendosën, deri sot kemi mundësi, sot kemi forë, sot kemi frimë. Amin, velhamdulillahi, Rabbil Alemin, al-Fatiha, ma salavat.